sërish, Mario, për të folur për një tjetër temë në fakt mjaft interesante, siç janë goditjet nga dielli dhe sa na dëmtojnë ato, kryesisht sistemin nervor. Sistemin ton nervor, a janë deri diku dhe aq të rrezikshme dhe fatale, mund të themi, sa mos kemi dhe mundësi për të rikuperuar ka kjo gjë. Në fakt thuhet se studimet e reja kanë treguar se numri i vdekjeve dhe paaftësive fizike që posojnë goditjet në tru, të lidhura me temperaturat ekstreme, është rritur që nga viti 1990. Ky është studimi i parë që shqyrton goditjet që i atribuohen temperaturave ekstreme në shkallë globale. Gjithashtu vitin e kaluar, studuesit zbuluan se më shumë se 500.000 vdekje nga goditjet në tru ishin të lidhura me temperaturat jo optimale. Gjithashtu meshkujt ishin më pak të prekur se gratë, por gjithashtu dhe grupmoshat të tjera rezultuan goxha të ndjeshme ndaj këtij fenomeni. Dhe për këtë ne edhe kemi të ftuar Serla Grabova, neurologe. Mirëmëngjesi. Doktoresha, faleminderit. Mirëmëngjesi. Goditjet e diellit në tru. Si shkaktohen, çfarë, cilat janë simptomat? Nisim. Fillimisht faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Jemi pikërisht në momentin e piku të temperaturave të larta që kanë shkuar deri në 40 gradë. Këto goditje në tru janë goditje të cilat ndodhin si pasoj pikrisht e këtyre temperaturave të larta dhe ndikimit që kanë si ndikimit neurologjik, po edhe ndikimit në sistemet e tjera, si qarkullim të gjakut, të temperaturës e të tjera. Kjo temperaturë shkakton disa simptoma të cilat mund të jenë të lidhura me dehidrimin në disa raste. Këto simptoma janë dhimbjet e kokës, të cilat janë dhimbje koke të difuze, por që janë të shpeshta në rastet kur jemi ekspozuar për një kohë të gjatë në diell. Mund të kemi simptomat të tjera dhe episode të humbjes të vetëdijes, të tipit sinkopal, si pasoj e çrregullimit të qarkullimit të gjakut dhe të luhatjeve të tensionit në këto pacientë. Po, përgjithsisht besoj sezoni veror është le të themi ai që shkakton dhe sjell numrin më të lartë të personave që mund të goditen nga dielli për shkak të qëndrimit në plazh, mendoj? Patjetër, dhe nga dehidrimi, si pasojë qëndrimit në orë të zgjatura, pra gjatë ditës, prandaj gjithmonë këshillohet që pacientët edhe të rinj, po kryesisht të moshuar, të mos ekspozohen në orët e më të nxehta në pikun e të nxehtit, pra në diell, të hidratohen sa më shpesh dhe të evitojnë vendet ku ekspozohen direkt në diell, pra duhet të mbrohen me veshje, me çadra, duhet të rrinë ambiente të freskëta në mënyrë që mos të kenë ndërlikime nga heat stroke ose dëmtimi nga dielli, pra nga goditja nga dielli. Nëse flasim për këto goditje nga dielli që u that ndjesin, më duket sikur ndërpreva, a ka rikthim në gjendjen e mëparshme? Në qovë se gjëndja është e të izgjatur, ka raste që kemi ndërlikime të cilat janë të pari këthyeshme. Zakonisht, me antët të hidratimit dhe thash mos ekspozimit të zgjatur në diell, ose përdorit të kremave solare, disa nga këto simptoma mund të lecon ose mund mos të jenë të pranishme. Por ka raste në të cilat shkaktojnë edhe dëme të rëndësishme, ku patenti mund të ketë për shumë qërgullim të kognicionit, mund të ketë një të folur që quhet dizartrike, pra është një e folur që nuk është qartë e kuptueshme. Mund të ketë alterime të tjera të kognicionit, mund të jetë i agjituar si pasojë e dehidrimit, pra janë njësër simptomash, qoftë neurologjike dhe jo neurologjike, të cilat shfaqen në momentin kur kemi një situatë të tillë, pra. Deri më tani sa janë shtuar raste, duke marrë parasysh që ka filluar tashmë nxehti, është nxehti afrikan që ka. Po, kryesisht janë shtruar në urgjencë, raste që vijnë në urgjencë, për episode siç u përmenda sinkopale, dehidrimi, agjitimi, sepse në këto raste edhe dehidrimi shkakton një agjitim. Pra jep edhe simptoma psikiatrike përveç simptoma neurologjike apo simptoma të tjera organike. Rastet janë shtruar, por kryesisht janë raste që shkojnë në urgjencë, marrin një mjekim dhe rikthehen në shtëpi. Rrallë kemi raste që shtrohen për një sinkop apo episode të tjera të ngjashme, sepse janë kryesisht të trajtuar ambulatorisht. Po, të cilat grup moshave i përkasin?
Zakonisht është mosha e tretë. Mosha e tretë. Dhe ndonjëherë dhe të rinjt ose të vegjël që nuk hidratohen siç duhet. Prandaj hidratimi është shumë i rëndësishëm për të evituar këto episode të sinkopit ose të lipotimive që ndodhin me uljen e tensionit arterial. Kur duhet të drejtohemi tek mjeku? Është pyetja që bëhet klasike në të tilla raste. Atëherë, gjithë parë do mundohemi të ndjekim ato këshillat e hidratimit, mos ekspozimit të zgjatur në diell, të mbrojtjes nga dielli dhe mund të drejtohemi shumë mirë te mjeku i familjes. Nuk është të thënë që çdo individ i cili ka një situatë të tillë do shkojë në urgjencë. Dhe mjeku i familjes jep këshillat e duhura se si të hidratohet dhe si të ruhet nga situata aktuale, domethënë. Po, por diçka që unë lexova edhe pak më parë për studimet, thuaj që femrat ishin më të prekur se meshkuj, dhe pse përfshihen të gjithë grup moshat, prapë numri i vdekjeve ishte më i lartë tek femrat. Pse ndodh kjo? Numri i vdekjeve mund të jetë më i lartë te femrat, por është parë që vështirësi në rregullimin e temperaturës e kanë më tepër fëmijët, sepse ka një sistem nervor i cili nuk është totalisht i pjekur, dhe të moshuarit, të cilët nuk arrin të rregullojnë temperaturën e trupit, siç mund ta bëjë një njeri ose një person që nuk ka patologji ose sëmundje të tjera. Goditjet nga nxehtësia nuk kanë thjesht këto ndërlikime, komplikacione të cilave ju thash, ka dhe ndërlikime të tjera, sepse mund të kemi krampe ose ngërçe që quhen në nivelin e muskujve, ka dhe situata ekstreme siç është rhabdomioliza, pra shkatrimi i muskujve si pasojë e ekspozimit të zgjatur në diell, pra në temperaturat e larta dhe dehidrimit, dhe një sëmundje tjetër që është sëmundje neurologjike që në të cilën ne kemi humbje të natrumit dhe si rrjedhim kemi atë që quhet mielinolizë pontine dhe kemi një degenerim të kësaj zone dhe kjo nëse agravohet mund të shkojë deri në një sindrom që quhet Locked-in, pra pacienti nuk arrin të komunikojë, bën vetëm lëvizje okulare. Pra arrin edhe janë të rralla, por ekziston edhe këtë mundësi. Prandaj theksohet gjithmonë hidratimi, qëndrimi në ambiente të freskëta, aktiviteti fizik përsëri jo gjatë orëve të pikut dhe etj. Por sa e përhapur është edhe dhimbja kokës nga i nxehti? Dhimbja kokës është e përhapur tek pacientët tonë, kryesisht moshat e treta, por edhe të rinjt her mbas here, sepse vuajnë edhe një sëmundje? Moshat e treta po, zakonisht kanë hipertensionin, më pak migrenoz, kryesisht është si cefale tensive, pra që kap të gjithë kokën, të gjithë të dyja hemisferat. Kemi raste me dhimbje koke që vijnë dhe kryesisht janë këshilla të përdorimit të mjekimeve over the counter, paracetamolit apo ibuprofenit, hidratimit të mirë dhe mos ekspozimit të zgjatur në diell. Veç dhimbjes kokës, ju thatë që ka dhe disa simptoma tjera që shkakton nxehtësia e tepërt, qëndrimi dhe ekspozimi në rrezet e diellit, por sa të dëmshme janë dhe a mund të arrijnë deri në fatalitet për fat keq? Ju a përmenda rastin më parë të fatalitetit të mundshëm që është pikërisht kjo që ju thash mielinoliza pontine, ponsi është një pjesë e trurit që është e rëndësishme dhe ai pacient nuk ka shanse më të komunikojë, të lëvizë. Rrallë kemi raste të cilat përmirësohen me kalimin e kohës, janë shumë të rralla. I vështirë përmirësimi, thoni. I vështirë. Por si mund të kujdesim ne, si mund mbrohemi në këto ditë nxehta, të paktën, okay, janë shmangjet dhe duhet të themi dhe oraret e papërshtatshme, pra nëse dalim në orarin e drekës, ku është dhe kulmi i të nxehtit, po e dim tashmë që jo të gjithë e respektojnë dhe e zbatojnë këtë gjë, por hyrë të punës, të moshuarit që mbasi nuk qëndrojnë dot në shtëpi. Nuk mendoj që janë thjesht moshuarit, janë dhe të rinë, po kryesisht të moshuarit, sepse janë shumicat moshuarit tashmë janë vetëm, dhe si rrjedhim shumë nga detyrat që duhet bëni i kryen vetë dhe në orët e piku. Unë këshilloj të dalin sa më herët në mëngjes dhe të evitojnë oraret e piku të temperaturave të larta. Po, për personat më të rezikuar, momentalisht, je thatë janë dhe fëmijët, apo jo, besoj? Janë, pa tjetër, në drejtimin e prindrëve dhe me kujdesin e prindrëve, sepse fëmija nuk e ka sensin e etjes, dhe luan, futet në detë, rikthehet, nuk e ka sensin e mungesës të hidratimit, kështu që fëmijët duhet t'ja japim, t'i instruktojmë ne që herë mbas here të pinë ujë ose t'ja japim edhe kur mendojnë që nuk e kanë të nevojshme. A ka një sensibilizim apo me kalimin e viteve duket sikur rastet shtohen? Sa i takon problemeve që shkaktohen
nga vapa, edhe si përrjedhoj me pas edhe... Mendoj që të rinjt dhe mosha e mesme janë të sensibilizuar në mbrojtjen ndaj ekspozimit në diell edhe nga temperaturat e larta. Mendoj që janë të sensibilizuar. Po, gjithashtu thuhet për temperaturat ekstreme që mund të shkaktojnë dhe ishemi. Po, për këtë çfarë mund të themi, doktoresha? Jo vetëm ishemi, mund të ndodhin edhe hemoragji cerebrale. Zakonisht janë persona të cilët kanë disa patologji, pra mund të kenë një hipertension, mund të kenë një diabet, mund të kenë një sër patologjish të cilat mund të çojnë pastaj në këtë situatë. Ekspozimi në diell, neve jemi periudhë plazhi, më pas pra edhe dërgimi ose shkuara në plazh, kontakti me detin, me ujin, sa ndikon negativisht në shëndetit tonë, veç se problemeve kardiake që sjell atake shpeshherë që ne kemi parë në sistemin nervor, a shkakton probleme? Në qoftë se ne nuk ekspozohemi gjatë, pra rrim poshtë çadrës, mbrohemi, se edhe vitaminën D, pavarësisht se ne po mundohemi të mendojmë vetëm ekspozimin në diell ose mos ekspozimin në diell, si të mirë është qiejet e tij, vitamina D është shumë e rëndësishme për individin. Pra, ne me anë të rrezatimit marrim edhe vitaminën D, e cila nuk mund të përsëritet nëse vendosim kremra apo solucione të tjera, nuk përsëritet në mënyrën e duhur. Qartë, por pra ne jemi në këtë situatë, ju si mjek jepni shpeshherë këshillat e duhura, fëmijët janë ata të cilët, siç e tha edhe pak më herët Krista, po dhe ju, që janë më të rrezikuar në këtë moment për shkak edhe të mos ndërgjegjësimit ose nga dëshira e madhe për të luajtur më tepër. Prindrit në një anë ju bëni punën tuaj, prindrit nga ana tjetër, a janë shumë kujdesshëm që fëmijët të mbrohen apo thjesht thën këtë shprehje klasike që të gjithë prindrit përdorin që janë fëmijë dhe të luajnë se nuk është se nuk kanë problem. Loja patjetër që është e rëndësishme, por edhe ekspozimi i zgjatur në diell, nëse fëmia apo kushdo nuk hidratohet, nuk është i këshillueshëm. Prandaj mundohemi që gjithmonë ti hidratojmë dhe patjetër që do luajnë. Po. Por nëse bëjmë një krahasim ose më saktë statistikave për gjatë viteve, cili ka qenë viti me një numër më të lartë të personave që janë goditur nga dielli? Ka? Nuk di ti ose nëse ka një statistikë. Ose të paktën nuk... më anë të ajo të asaj çfarë ju keni parë, ku ka qenë më i shtuar? Zakonisht në verë, vitin nuk di ti ose them. Në verë zakonisht shtohet numri i pacientëve që bëjnë insulte cerebrale. Pra, dielli është shumë aq i mirë sa është për këtë domosdoshmërinë e vitaminës D, siç e thatë ju doktoresha, është edhe i dëmshëm për shumë faktorë të tjerë. Mjafton që të dim të mbrohemi. Po, vetëm sistemi të trurit kur ju sistemi nervor ndjes, kur ju jeni më shumë specializuar pasi jeni dhe neurologe, ajo prek edhe pra është i dëmshëm edhe për gjanet, nuk e di se si mund ta quajmë, do të thënë sektor të tjerë të fushës suaj, sidomos edhe arrestet kardiake. Nuk e di, ka pasur shumë arreste kardiake të shtuara në DNA-n tuaj, duke qenë se jeni në përditshmërinë e spital dhe keni shumë raste që ndeshin aty ose komunikojnë me kolegët. Nuk di të them një numër eksakt, po si për stroke-un pra cerebral, edhe për atë kardiak, rriten raste gjatë verës. Rriten gjatë kësaj periudhe. Duhet kemi kujdes edhe pra që të kemi një memorie sa më të mirë në këtë moment. Si ndikon, se ne kishim edhe një tim pak më herët për memorien, a ndikon dielli i tepërt në memorien tonë? Mund të ndodhi. Mund të ndodhin disa momente kur kemi prap më tepër dehidrimin dhe atë goditjen nga dielli, si të thuash heat stroke quhet. Nuk është stroke, nuk është ishemi, por është goditje nga dielli. Edhe ajo mund të shkaktojë situata të tilla. Jo thjesht aksidente cerebrale ishemike apo hemoragjike që përmendët ju më parë. Kjo është afat shkurtër? Pra kjo goditje është afat shkurtër, në një kohë të shkurtër një person do ketë pak probleme me memorien dhe me kalimin e muajve, ditëve, javëve ndoshta. Zakonisht është afat shkurtër. Mund të rihabilitohet dhe të kurohet. Zakonisht është afat shkurtër. Si ndodhin të tilla raste? Si sugjerohet të shkojnë direkt tek ju, tek mjekët, më pas ju jepni medikamente apo me kura që ndoshta? Bëhen disa ekzaminime. Thjesht e qoftë edhe gjakut për të parë a kemi çrregullime elektrolitike apo probleme të tjera, të cilat bëjnë të kuptosh se si do jetë pastaj trajtimi i pacientit. Është qartë. Ekzaminime rutinë thjesht. Po, doktoresha, gjithashtu nuk e di një këshill, një sugjerim për të gjithat ata që na shikojnë. Okej. Okay. Për të bënë pak shumë vitash. Vitimi i orëve të nxehta, të pikut dhe mundësisht shfrytëzojmë orët e fundit, më thënë, mbrëmjen. Po, edhe një pyetje, mbajtjet e kapeleve, janë deri diku të mbrojnë deri diku të pakën? Deri diku janë mbrojtëse.
që mos të ketë ai kontakti të përdrejtë me diellin. Pra sugjerohen gjithashtu. Okay. Faleminderit shumë doktoresha që ishte në mes për çikë shija që na ndat. Dhe herë do të kalojmë në hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer me pjesën e fundit të programit, sepse do kemi një rekordmen këtu në studio. Është një moment fantastik, duke qenë se po lidhim pak edhe me europianin, pak, jo shumë, po shumë me pak. Topin, më shumë. Rikthehemi sërish.